Trajner, me gjitha ato e njësët shumë mirë ndeshën, patët e përsi diri në plus 3, mirë po qere i kuj 3, mund të themi ishte vendimtar pasi e përsia bashkimit pilojt ngritej e që më pas nuk arritën që të përmbysit rezultatit. Qka nuk shkoj faktikisht në këtë ndeshë për ju? Nuk menej që këna njësë shumë mirë takimin, sepse në kanë arrit me e 30 pikë në qerefën e parë, edhe mbrojtje këna qalu. Mirë po 5 minutat e parë? Ndështë 5 minutat e parë, po pasaj këna arrit me rapi ritmit për në ndodhë zë loj, po më nohë më këthi prap në loj, arritëm edhe sot më këthi në qerefën e dytë, po prap të e posë prasishtë bashkimi ka posë një përqinje shumë mirë për tentime për i 3 pikë, që nërstas dhja kom ponë e 16 të Ligë Kosovës, edhe bese që ju konë, edhe nërstas shumë dita ty në, po edhe nga kena shumë angësi mbrojtje që duhet mi përmisu. Lojtarë cilësor keni në skuadrë, në momentet saktuara, loja ekipit është shumë e mirë, që ka pëndodhë tek skuadra, pëse nuk për mba në ritmi në ato momente, kur është shumë efikase në fazën e sur? Po mendoj që pak mungesa eksperiencës këta lojtarë që vendorë nuk kanë pos minuta të ekipe tjera zakonisht, edhe nështë ta kira nevoj për një lider. Falenderit. Ajde, gjithë mirat. Të ndëruar shikues, kjo ishte tëra nga palestra 1 tetori, unë ju falenderoj për vëmendjen, dërsa ju vazhdo një qëndroni me kanalit sport të platformës Art Motion, nga unë lirin pesin, atën e mirë.